Flas për ju titullohet botimi më i ri që ka si autor Shpend Topollajin, një vepër që përmbledh kritika letrare dhe portreta. Autori ka zgjedhur që ky libër t'i kushtohet kujtimit të një gruaje dinjitoze, të një burri madhështor, siç e thon vet ai, Sadia Golli. Dritoroj me gruan e tij të nderuar dhe të ndjerën Sadia, ishin miqtë e mi shumë të mirë. Ajo ju gjend shumë pranë dhe dha një shembull të jashtëzakonshëm të një gruaje safisnike dhe besnike, e përkushtuar ndaj burrit të vet. Natyra ka ligjet e veta, dritoroj fizikisht u largua nga kjo botë, po Sadia e vuajti shumë. Unë i kam qëndruar shumë pranë Sadies, qoftë me vizitat e shpeshta në shtëpinë e saj, qoftë me bisedat e përditshme telefonike. Dhe u hidhrova shumë kur ajo ndroi jetë, se ndroi jetë e lodhur, pak e dëshpëruar nga humbja e shoqit dhe iku e mërzitur në kjo botë. Por qëlloj që ditën që unë e mbylla librin, Sadia vdiq. Kështu që rast më të mirë për t'i shprehur asaj mirënjohjen me një kushtim në librin me kritika letrare, unë nuk kisha. Prandaj në nderim të saj e kam vënë atë kushtim. Në vepër zënë një vend të dukshëm portretet, por sa e vështirë është përzgjedhja këtyre figurave dhe personaliteteve që janë pjesë e librit? Për mikrofonin e Adrianet, autori tregon që janë veprat që kanë zgjedhur atë dhe jo e kundërta. Si rregull nuk jam shumë përzgjedhës, në kuptimin që po të vësh re aty është për vjetori 77 i vdekjes së një giganti si Stefan Zweig, i vetvrasjes së tij më drejt. Ashtu si kurse kam gjeniu në letrave Shqipe Ismail Kadaren. Unë flasë aty për libri me kujtime të një figure të anatemuar paka shumë dhe të harruar gazetar e shkrimtar Mustafa Grebleshi, pene jashtë zakonshme dhe shumë atë dhetar. Njëkosisht, duke parë lidhjen që veprat e shkrimtarve prurit e fundit kanë me aktualitetin tonë, se ky është dhe qëllimi i kritikës, unë kam zgjedhur e më kam bërë përshtypje romani fundit i Bashkim Hoxhës. Një roman që vërtet flet për një periudhë 100 vjeçare, retrospektive, por që i bën një hon të mirave të këqijave tona, veseve tona si shqiptar, edhe virtyteve tona. Do më thënë, ka një tingëllim aktual, po ka që aktual këtë tingëllim e gjejmë edhe tek romani mjaft i bukur i shkrimtarit dhe studiosit Vasil Prenqi, Fermani për gjakur. Edhe ai pak a shumë flet për një periudhë të kaluar ku shqiptari me dinjitet vret pashan pushtues dhe Viliala mbetet në histori kurse pashajt i harrohet emri, këti i këndohet kënga, por shkruar shumë bukur dhe vetë vlerat artistike, estetike, mesazhet që përcjellin, më kanë zgjedhur mua rastësisht që unë të shkruaj për to, dhe jo se unë, se ka dhe vepra të tjera. Po unë, shumë libra i kam trajtuar në 20 librat e mi me kritika, por jam i ndërgjegjshëm që në letërsinë shqipe ka dhe libra të tjerë. Mjaft arrir. Më vjen keq për një gjë që jemi në një kohë paradoksesh të mëdha dhe paradoksi më të madh ndoshta e vuan letërsia. Pse? Është larguar lexuesi, por janë shtuar shkrimtarët. Ta shkrimtar përmes shumë vështirësish krijojnë vlera të vërteta, vlera kulturore për komunit. Prandaj duhet përkrahur, duhet përhapur vepra e tyre, duhet propaganduar vepra e tyre, dhe kjo është detyrë e kritikës letrare. Dhe në këtë pikpamje mua më ka takuar të flas edhe për shkrimtar jo shumë të dëgjuar. Për shembull, në Durrës një miku jon, ndër të tjera, ka shkruar një roman dursak nga Praga. Edhe flet për atë plagën e madhe të kohës komunizmit që e vuajtën të gjithë ata
që u martuan me gratë huaja dhe u shkatruan si familje, pas një arsye, me një absurd në mes, por që është një mësim i madh për të gjithë brezat, që s'duhet të ngjas më kështu. Dashuria nuk një kufi, vende, shtetesh, racash, përse duhet këto gratë pa faj, që që të gjitha këto, lexuesit paka shumë, duhet t'i din dhe këtë detyrë për ta analizuar një vepër letrare, për ta zhvilluar atë mëtej, njëkohësisht për ta shtjelluar në planin që edhe pos lexuan librin, lexuesit të marrin vesh të mësojnë përse bëhet fjalë, e ka kritiku letrar. Dhe ky kritik s'është e thënë që të gjurmoj penat e mëdha, mundet edhe për një libër të shkruar për një njëri të respektuar, Fadil Kërtushën, inxhinierin këtu në Durrës, një roman të Pjetër Carës, për shembull, që ndofta nuk e njohin shumë, ai është edhe kritik letrar, njëkohësisht edhe romancier. Pra, është rastësi marrja me këtë. Unë fjala vjen, kam botuar parë sa kohë një libër për veprën e Ismail Kadares, Kur qesh dhe qan Kadareja. Kam menduar se me kaq e kam shtërruar atë detyrimin që kam pasur ndaj një firme kaq madhore. Mirë, po kur më dërgoi ai mëngjeset në kafe Rostand, thash, prit, ky shqiptar i madh. Më shqiptari ndër shqiptarët. Shisa sa mrekullisht shkruan për çështjet madhore të Shqipërisë, për problemin ton, për emancipimin e popullit ton, për orientimin drejt perëndimit, për qortimin që i bën perëndimorëve që këtë popull të lashtë e me histori kaq të lavdishme duhet ta mbaj afër, ta fusë të gjirin e vetë. Dhe rishkrova, e ribotova librin. Mirë, po pas kësaj ai më dërgoi se ai nuk shteron, nëse ai vulkani me erupcion të përhershëm, më dërgoi librin tjetër. Libri tjetër vërtet i bënte jehon ngjarjeve në ish Bashkimin Sovjetik në kohën e Stalinit, kur anatemohej Osip Mendelshtami, futej në burg dhe për këtë pyetej Boris Pasternaku nga Stalini, a bën mirë, a bën keq. 3 minuta bisedë telefonike, 13 versione ka dhënë Ismaili në mënyrë filozofike, por dhe në një mënyrë shumë kuptim plot për atë që ka ngjau në vendin tonë me shkrimtarët, me artistët, me intelektualët. Dhe u detyrova të rishkruaj prapë dhe atë e kam botuar dhe me atë shkrim unë e qel, si thua, këtë libër. Pra dua të them që nuk është se kam kërkuar në për biblioteka që të gjej edhe librari, librat më të arrirë. Synimi im ka qenë që të paktën ata libra që intuita mua më qonë se janë të vlefshëm edhe për të tjerët, me ata jam marë, ata i kam trajtuar, i kam botuar në për gazeta dhe i kam përmbledhur në libri Flasë për ju. Ndërkohë që në vendin tonë flitet për mungesë të kritikës letrare, në Krimtarinë e Shpendit numërohen 20 vëllime me kritika letrare. Në këndvështrimin e autorit ka një keq kuptim. Këtu ka një, mendoj unë, një keq kuptim. Është vështirë të mësohen njerëzit për rrjedhojë dhe lexuesit me disa ndryshime, me disa fenomene të reja. Ne kemi pasur kritikë letrare dhe kanë qenë pena shumë të nderuara. Shumë nga ata unë i kam pas pedagog në shkollën e mesme ushtarake Skënderbej, i kam pas miq, kanë qenë shumë të kulturuar, por e vërteta është që institucioni i kritikës letrare, ashtu si ishte organizuar, ishte një institucion inkuizitor, i cili shikonte përkimin e përmbajtjes ideologjike me vijën e partisë. Në qoftë se kishë në një frazë orakush me dy kuptime, dhe që Kadareja ka pas pa fund, që a i gjithmonë ledzoj me së reshtave, atëherë ata ishin dhe të detyruar ta kthenin mbrapsh atë lloj kritike. Dhe ne u mësuam që kritika duhet të thyej brinjët,
janë marrë në qafë njerëz me këto kritika. Janë internuar, janë burgosur, ne shikojmë tani hapjen e dosjeve dhe çuditemi dhe akoma skandal të gjitha se ç'është bërë me jetë njerëzish nga ajo lloj kritike. Thash, të cilës nuk mund t'i vësh faj. Ajo ishte pjesë e superstrukturës së atij shteti dhe ashtu do funksiononte se s'kishte tjetër soi. Pavarësisht se kishte edhe njerëz të nderuar dhe shumë të mençur që ditën të manevrojnë, siç ishte Alfred Uçi. Alfred Uçi me estetikën e tij, ne ka pasur mik deri në fund, mbi edhe pas vdekjes së Bija më ka sjell librin e Përsabotuar. Në hapte horizonte, në hapte horizonte duke na treguar se që bëhet me letërsin dhe artet në vëndet përndimore. Dhe ne ishim të prirur të mësonim atë që këtu nuk në lejohi, që rrethimi me tela me gjëmba dhe mbyllja e stacioneve televizive nuk në linte ti mësonim e ti shikonim. Mungesa informacionit për to, a i dinte ta jepte. Këtë bënte dhe Adriati Kalulli, Perikli Orgoni, e shumë të tjerë, por që ata ishin pjesë e atij realiteti dhe nuk mund të mohohet kjo. Kjo ishte kritika saj kohe, ndërsa sot kritika zhvillohet krejt ndrysh. Zhvillohet ndrysh mbi dëshirat e njërit e të tjetrit. Askush nuk pengon këtë do të shkruaj si të doj. Belaja është se gazetat nuk u japin hapësirën e duhur kritikave letrare. Nuk i pranojnë. Edhe kur i marrin për të botuar, i duan të shkurtra. Ka më shumë qef të merren me ngjarje të rëndomta, të merren me krime, me vrasje, me vjedhje, me jo shumë gjëra të këndshme, se sa të merren me një libër, me një shfaqje, me një galeri, me një ekspozitarti, skulpture, pikture, një koncert, e ku di unë. Mirë po, këta harrojnë që kështu bën një dëm të madh. Bën një dëm të madh për faktin se ne themi do vemi në Evropë. Evropa nuk të pranon si një grupim njerëzish gjysmë të egër, por të pranon me kulturë në radhë të parë, vetëm ashtu do të imponohesh, dhe është detyrë e shtetit ta bëj këtë. Kurse kritikët duhen përshëndetur për punën që bëjnë. Unë vetëm në Durrës mund të them, se njerëzit thonë s'ka kritikë. Po të numëroj unë, Fatmir Mingulin, Vladimir Muçën, Pjetër Carën, disa shokë të tjerë që kanë botuar me Çan Hoxha, Kadri Tarelli, libra me kritika letrare, kanë vlerësuar punën e të tjerëve, edhe me kompetencë profesionale. Kështu që nuk mund të thuash që kritik nuk ka, po ne jemi mësuar, thash, pak keq me atë lloj organizimi kritike. Ndërsa sot, kjo punë, edhe kështu ka për të qenë, tash i duhet ta mbledhim mendjen. Kritika është një punë pa bereqet për atë që e bën, se dikur merrte dhe rrogaj, kurse sot i do paguash për librat që shkruan e që boton dhe që do t'i dhurosh, se këtu nuk janë largu njerëzit nga veprat e mirëfillt artistike, jo më nga kritika letrare, të cilën nuk personalisht mundohen që ta kem gjithashtu artistike. Kritika shkencore i shërben letërsisë shkencore, por ka dhe një gjë, që kritika duhet nga ana e saj jo vetëm të shteroj përmbajtjen e një libri, por dhe ta qoj më përpara atë, ta pasuroj atë dhe të jetë, si thuash, një punë e mirëfillt e ati që e ka shkruar. Dhe më thonë të jetë një vepër e dytë e lidhur me atë libër të cilin ajo e analizon. I vlerësuar si poet në prozë, shkrimtari e lidh në mënyrë të natyrshme pasionin për artin, të bukurën, letërsinë me ditën e tij të lindjes, 14 shkurtin. Janë të lidhur apo i pari që ka përdorur të shprehen poet edhe në prozë, poet edhe në kritikën letrare, se shpendi nuk godet
por që ki të ëmbël e ka përdorur poeti Petra Qiristo, i cili ka qenë njëkohësisht edhe botus i disa librave të mirë dhe tani ndodhet në Amerikë. Krahasime bëjnë sa të duash, metafora ka sa të duash. Unë kam këtë parim. Ndaj punës së tjetrit të jesh dashamirës e parë. E dyta, të kesh parasysh që atë që hedh në letër, ajo do jetë e mas 100-200 vjetësh aty. Ajo thënja e romakëve të vjetër që verba volant, scripta manent, që fjalët i merrera po e shkruara qëndron, unë jam i ndërgjeshëm që do bërë shumë kujdes me mendimet që artikulon, me fjalët që zgjedh, që do të vlerësohesh edhe nga lexues mbas ose studius një kohë të largët. Prandaj që çdo gjë nuk i si thuash i është lënë rastësisë. Rastësisë i është lënë për zgjedhja, kurse puna ime është me shumë përgjegjësi, me mundësitë që natyrisht kam unë, se nuk mund të them se ne flasim për një kritik shumë të madh. Bielinskin. Po kini parasysh, ai merri me Nikolaj Gogolin, ai kishte përpara një pen të ardhë të letërsisë botërore dhe i rrith edhe fjala aq bukur dhe ka lënë këtë. Ndërsa unë nuk i kam të tër Gogola përpara. Janë shkrimtarë që kanë dëshirën e mirë shumë nga ata, sikurse janë disa të tjerë që e nderojnë jo vetëm veten e tyre, po edhe vendin tonë. Në qoftë se në mënyrë adekuate do të përkthehen me përgjegjësi nga mjeshtra të juve të huaja, që bota ta njohë Shqipërinë, se përveç gigantit Ismail Kadare, në Shqipëri ka dhe një radhë të tërë shkrimtarësh, poetësh, njërës të letrave, që do t'i kishte, do t'a kishte nderë gjdo vënd t'i botës, po t'i kishte të vetët. Pjesë e këtij libri është edhe letërsia historike. Për autorin, letërsia dhe historia janë një binom i pandar, por a duhet të rishkruhet historia e Shqipërisë? E pyetën një herë një shkrimtar të madh francez se kush e ka ndryshuar më shumë historinë, Cezari apo Napoleoni? Ai tha, historinë më shumë e ka ndryshuar historianët. Ashtu është e vërtetë. Unë edhe në këtë libër kam marrë nga letërsia historike, e cila për natyrën e saj edhe për moshën time mua më tërheq shumë. Spiro Mhilli, mjek me profesion, ushtarak, ka disa libra që referohet historisë. Dhe një nga ata është sundimtar dhe aventurier. Dhe merë në analizë tre figura që do t'i quaja për metaforë triumvirati tretë. Ata janë Benito Mussolini, Adolf Hitleri dhe Josif Gjugashvili, Stalini. Të tre këta konjunkturat politike të shekullit 20, mbetën si njërës të dinakrive, të traktateve, të gjoja mirëkuptimeve dhe të luftës më të pashëmbët e të krimeve më të përbindshme në histori. Ai mjaftë bukur dhe në mënyrë historike na jep e curinë e tyre, po duket mos e ndar nga karakteri që ata kanë. Pse e përmenda këtë dhe pse ja marr në atë libër me këto figura? Se i kopjoi Enveri Ynë fije për pe bëmat e Stalinit. Kështu që diktatorët ngjasin në shumë plane, është e çuditshme kjo, kopjojnë njëri tjetrin, janë të tjerë sa pa marrë pushtetin dhe bëhen përbindësha kur e marrin atë. Stefan Zvajku tek parathënja e librit të tij për fushën, thotë këto fjalë, o pushtet me vështrim prej meduze. Meduza, kur qikonte, çdo gjë e kthente në gurë. Edhe këta kthehen në njerëz të pashpirt që i bëjnë popujve dëme të mëdha. Kështu që nuk mund ta ndash letërsin nga historia. Unë përmenda Bashkim Hoxhën, përmenda Vasil Premçin,
për mënda Spiron Hillin. Por dhe në shumë nga shkrimet e mija, unë kam analizuar libra që përvoja historike, ku do që kanë gjara jo, të lidhet se ky është dhe roli edhe misioni i kritikës letrare. Në qofë se shojë me fjallor, që të lidh ato ngjarje me kërkesat e kohës që jetojmë ne. Dhe paka shumë, unë them, këtë punë e kam bërë. Par dje unë isha në një promovim libri, të një drame, dhe një miku tim, diplomat, Astrid Gjungshit, Dibran, dhe bajta diskutimin kryesor, ku pikrish kësaj ane im shova. Mësimet që dalin nga trajtesa e ti në atë dramë poetike, mësimet që vinë nga historia, pse ne shqiptarët duhet jemi krenar, pse duhet fëmijët tanë t'i edukojmë me ndjenjë dashurisë për vendin e tyre, për punën e ndershme, për kurajën civile për ta thënë fjalën dhe mendimin e tyre pa ju dridhur qerpiku. Pra, edhe pse ai trajton probleme që nga koha e Skënderbeut, kritiku bën lidhjen, i vendos ngjarjet tek dhe mësimet që dalin prej tyre tek koha të cilën jeton, kushtet konkrete historike që kalon vendi dhe populli ynë, politika, ana sociale e me radhë. Kështu që nuk mund të ndahen asnjëherë. Bile, unë do thosha se futja historisë në letërsi i jep më shumë vlerë, më shumë besueshmëri, e bën një libër artistik më të besueshëm, më tërheqës, më interesant. Dhe a ndryshon të dalim te pyetja juaj, a ndikon në histori? Po që mund të themi për librat që janë shkruar për Skënderbeun, për shembull? Që mund të themi për libra që janë shkruar për Ali Pashte Pelenën, për plakun e Butkës, nga Sabri Godua, e me radhë, për vetë se i kanë shërbyrë historisë. Këto bëri Fanoli, këto bëri Nain Frashi, dhe këto na njëherë marrin dhe për masat e moralizimit. Po pa tjetër, shoqëria njërzore ka nevojë dhe për një moral. Se ne na duket shpesherë themi, mos u merri me politikë. Ky është mendimi epikurian, që i urti thotë Epikuri duhet merret me politikë vetëm kur e detyrojnë. Pa është e drejtë kjo? Përse edhe ti si qytetar, shqyr erdhi dita që gjithkush ta thotë fjalët e tia. Prandaj ti të merresh edhe me politikë, të merresh ashtu siç e mendon ti. Ai përballet kundërshtoj, ndoshta fiton ai se ka arsye më shumë, ka argumente më shumë, ka fakte më shumë. Është mendimi ti më i drejtë, por ama, këtu është një garë, mendimi, ku se cili bërë një hapë, deri sa arrihet ajo më e mira. Prandaj që trëmbja nga marrja me politikë, nga marrja me histori, nga marrja me propagandë, nga marrja po të regohë si diçka kështu që nuk nga duhen e, kujt i duhen këto? Elitës, po unë po të themë, cilës elitë, linë pytja, se po të i hymë të një analizës, që ata që bëjnë ligjet për ne, nuk janë kur në nivelin e intelektualve shqiptarë, të cilët, duam, zduam, të themi troq, janë të përbuzur, ndofta janë dhe të papunë, ndofta e humbasin kohën kafeneve dhe shpërdorojnë dijet në përbiseda banale e kafenesh, se shteti e di kush janë, po nuk do t'i ketë pranë aty, se ata i thonë gjërat ashtu si mendojnë ata dhe jo ashtu si duan politikanët. Prandaj, letërsia e angazhuar, s'ka asgjë të keqe kur ajo është, jo në shërbim të individëve, se krijon kulte, por në shërbim të qytetarëve, të popullit, të mendimit të lirë, të prosperitetit të jetës, të mënjanimit të shumë, e stigmatizimit të shumë mangësive që shoqëria jonë sot ka, për të arritur sa më shumë të virtyti, për të ftuar sa më shumë veset. Një shkrimtar i kujdesshëm që lëmon fjalën. Në librat e ti mund të zbulosh të njëjtën dashuri si për letërsinë edhe për gjuhën shqipe, e cila padrejtësisht po cënohet edhe nga vetë intelektualët. Ka shumë pakujdesi, ka shumë nxitim,
edhe në përkthime, bienësë, kompromitohen shumë penat fuqishme kur përkthehen në gjuhën shqipe. Ti zgënjehesh, jo nga ai autor, po nga ai përkthës. Do shumë vëmendje kjo punë, por ka një gjë. Që të shkruash një libër, thot një fjalë urt, duhet të lexosh një bibliotekë. Vetëm një njeri me kulturë të madhë, që rrëshket pena, fjala, duhet ulet e të shkruaj. Kjo nuk pranon empirizma, sidomos ky art, është për të përshëndet dëshira dhe përpjekja dikujt. Por në qovë se do të arrish diçka me vlerë, dhe diçka ku, pse e quajnë Danten, kriusin e gjuhës e bukur italiane. Se i bëri shumë kujdes me atë gjuhë. Në tratë vepër madhore, parajsën, purgatorin, ferrin, dhe që përkthyen mjeshtërisht nga këta tanët, mjeshtërisht, a i të kënaqe dhe sot e kësaj dite, është një thesar i madh për të gjitha kohërave, por nuk e qërton dot asgjë kund në mira e mira fjalë për një lapsus, për një defekt, për një gabim të bërë që ja ka leju vetes, qoftë Dantja, qoftë ata që kanë përkthyer Dante. Prandaj, është detyrë e shkrimtarit, detyrë gazetarit, detyrë intelektualit të tregoj vlerat e veta në radhë parë, se në librin që shkruan, gjithkusht përfaqëson veten. Duke treguar në radhë parë, kujdes, vëmendje, kulturë, për gjuhën tonë të bukur shqipe që fishta e ka përcaktuar aq bukur edhe aq bindshëm në këtë. Edhe unë përpiqem me aq sa kam arritur, se është e pa drejtë flasësh për veten tënde, por si unë ka shumë njerëz me mjaft kulturë që ke qef të bisedosh, ke qef të diskutosh, ke qef ti lexosh dhe ke qef ti analizosh. Dhe më thonë që ta nderojnë penën edhe ty që merresh me krijtarinë e tyre dhe unë mund të numëroj plot figura të shquara, unë do të marrë vetëm një shëmbëll me datën 18 prill, pas sa ditësh, heroj popullit deri kombit, general lejtnant Rahman Parllaku mbush plot 100 vjeç. Ka shkruar disa libra. Unë e kam mik të vjetër, e kam pasur epror, është një çudi e natyrës, është një çudi e mundësive që ka njeriu. Ky 100 vjeçar flet me një korrektes të jashtëzakonshme, me një gjuhë të pastër shqipe, me një freski trupore që ta kesh zili duke qenë historia e gjallë e shqiptarëve, me një kujtesë fenomenale për gjëra që ka ndodhur para 70-80 vjetëve, ai të tregon sikur ka ndodhur dje, dhe ky njeri plot virtyte që njëkohësisht me fjalën e tij të urtë, të mençur, kudo që flet e shkruan, kërkon të jetë faktor bashkimi me shqiptarëve, është për të marrë shembull edhe nga më të rinjtë, që kanë të tjera mundësira, se sot është epoka digjitale, ndoshta Rahman Parllaku trashëgon virtytet e mira që ka populli ynë, kurse të rinjt e sotëm që vallëzojnë nëpër këto teknikat kompjuterike, nëpër celular, kanë mundësira akoma më shumë dhe duhet të bëjnë shumë kujdes që të marrin shembull nga njerëz të tillë. Prandaj unë për të kam shkruar dhe jam munduar tërë dashurinë time për këtë njeri, këtë vlerë të veçantë të kombit ton, ta hedh në letër. Mençuria popullore nuk duhet të ekskluduar asnjëherë. Ajo duhet të jetë e pranishme. Ato odat që kemi pasur ne dikur, ai respekti për më të madhin, ajo lënia radhë tjetrit për të thënë mendimin e ti, ai respekti për kundërshtarin, duhet të jetë jo thjesht në biseda intime, shoqërore, në grupe të ndryshme njerëzish, por duhet të jetë deri atje ku fjala duhet të jetë e shenjtë në parlamentin ton,
i cili rrezaton në tër humorin, në tër edukimin e popullit ton, i madh e i vogël qoftë. Është ndrysh të dëgjosh kur diskuton një parlamentar me mençuri, me urtësi, është ndrysh kur dëgjon një tjetër që kshu ka qenë në vitet 30. Po të lexoni polemikat që bëheshin midis intelektualëve shqiptar, gati nuk e beson që njerëz që kanë lënë emër në letrat tona nuk e fyeni kurr njëri tjetrin, tregonin një vëmendje të madhe për mendimin e shokut, por njëkohësisht nuk përtonin të jepin dhe mendimin e tyre pa drojë, ashtu si që mendonin ata. Dhe ne këtë frymë kaj të shëndosh të polemikës, në vënd që ta qoni më përpara, e banalizuam në kufitet pa durushmes, e bëm jo edukative, e bëm përqarse, dhe ne jemi në një situatë të tillë ku ndefet personale shpërthej në parlament, thuaj se u bën merak njerëzit se si shahen ata me shoshokun, si kur aty që nga vëndi ku ata duhet hakmerë nda njëri tjetrit, kur populli ata i ka zgjedhur për t'i shërbyer këti populli, për të qarë halet e ti, se vëndi gjithmonë ka dhe do të ketë probleme, dhe ata janë atje pikërisht për t'i zgjedhur këto probleme, për t'i zbutur këto probleme, edhe për t'a quar jetën e tyre drejt për parimit. Një rrugëtim i gjatë i mbushur me vlerësime për një shkrimtar që me çdo botim sjell një qasje të re për lexuesin. Në dy libra voluminos ju do t'i shikoni edhe plot miq të tjerë, të njohur të panjohur janë shprehur për veprën time në përgjithësi, por njëkohësisht u falenderoj dhe juve personalisht dhe si televizion që tregoni një vëmendje të posaçme për zhvillimet kulturore në qytetin tonë, dhe nuk lini asnjëherë në harres gjithçka të mirë ky qytet me modestinë e tij karakteristike përpiqet të bëj në shërbim të mirës së përgjithshme edhe të vendit tonë. Të shkruash një libër duhet të lexosh një bibliotekë, na tha autori gjatë kësaj interviste. Por veprat e tij janë një bibliotekë veçantë ku lexuesit mund të gjejnë modele jeta.